Një rast i pa precedent është regjistruar në kryeqytet, ku një 37 vjeçare ka tentuar t'i vinte flakë një farmacie në rrugën Luiç Gurakuqe. Marsida Kumuria, banuese në Tiranë, pretendon se medikamentet që kishte blerë në këtë farmaci i kishin shkaktuar probleme shëndetësore. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar momentin kur 37 vjeçarja afrohet me një bidon benzinë, spërkat ambientet e farmacisë dhe më pas largohet, por mbetet e paqartë arsyeja se pse nuk i vuri flakën. Policia ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale një bidon me lëndë djegëse dhe një aparat celular.